Kryeministri ka shprehur që ne ndodhemi në një situatë mes dy zjarrësh. Nga një anë kemi opozitën jo parlamentare që dhe në këndvështrimin tij personal është opozita reale. Dhe përfaqësuesit e saj të lënë jetim në parlament të cilët kanë këndvështrim të ndryshëm për reformën me opozitën jo parlamentare. Ne si majorancë jemi detyruar të dëgjojmë të dy palët, pavarësisht se gjendemi para një situate ku kemi nënshkruar apo kemi përgatitur një marrëveshje me opozitën jo parlamentare, marrëveshje të cilën edhe për shkak të historikut që ka Partia Socialiste, ne i qëndrojmë të gjitha marrëveshjeve dhe jemi detyruar edhe në këtë marrëveshje të qëndrojmë. Megjithatë, ne s'kemi qenë hermetik as në fillim, as në kryet herës, as tani që jemi afër fundit, lidhur me pretendime, me tema të caktuara, me çështje të caktuara të çdo aktori dhe faktori politik, jo vetëm të opozitës parlamentare, dhe jemi të hapur për të diskutuar deri në momentin e fundit, aq sa mund të ketë hapësirë. Kur themi hapësirë, flas për hapësirë kushtetuese, hapësirë politike, për të realizuar ndonjë nga pretendimet. Megjithatë, janë institucione që do të thonë fjalën e fundit, është Komisioni Reformës, i cili do të bëjë një përmbyllje të draftit dhe do t'ia përcjellë seancës dhe tek e fundit është seanca që do të me fuqinë e kartonit, me kuorumin e nevojshëm dhe domosdoshëm për kalimin e kësaj reforme që do të përcaktojë se cilin ka do të marrë.